Mesazhi im i sinqert për Lulzim Bashën është ky. Pranoje umin me dignitet dhe me bindjen se nuk bërë do të shfardeshe, po bërë gjithë sa munde. Mos pranimi i dignitetshëm në kohën e dur, i kësaj humbje as pak turpruse, thjesht e zvoglon në çdo orë që kalon për masën e rezultatit që Partia Demokratike mundi të arrinte dielën për ballë një makinerie fitoreje si Partia Socialiste e Shqipërisë. Miq demokrat, ne jemi më të mirët, ju jeni më të mirët pas nesh. Ky është fakt, dhe faktet pranohen, nuk luftohen.